Kemi këtu, se do ta përmbyllim natyrisht si temë se cilën për jush, kemi një rast tjetër, një video tjetër dhe me që kemi do ta shfrytëzojmë rastin për të pyetur, do ta kemi edhe video në ekran që po qarkullon në rrjetet sociale, natyrisht fansat e tu janë duke shpërndarë gjithandej, një video po në cilën ti nuk je aty, kështu që është momenti dhe hapësira jote për me fol për këtë. Po, mram vonë, do me thënë pas mesnate, se pas që më vërshun fansat e mi duke tregu që janë shqetësu për këtë video, ma tepër edhe për këtë mbishkrim që dikush e ka publiku. Dhe është vokali... Që në fakt është drejtu për juve, një gjyshe, një motër duhet të jetë shembull, jo shembje, kur gruaja bie me të bie dhe morali shoqërisë Mihri e Braha. Po, kjo ishte shumë e rëndë. Shoqëria jonë spriton me folë për moral. Po, ishte shumë e rëndë. Po, pa verifiku që jeni jo, në fakt, përgjithësia që pas ka marrë këj personi me boni mbishkrim t'il, duke e pas se këtu ne po e vrejmë që nuk jeni jo fare. Absolutisht, edhe komentet janë, diko 90% të komenteve din që së Miria dhe kanë komentu që nuk është kjo Miri e Braha, po ka pas edhe pe atyre që e kanë besu, do me thonë, sepse montajë edhe pamja e flokëve, do me thonë, në gjason pak me formën e flokëve të mija, kur unë i kam flokët e drejta, por është një turp i madhe i ati personi cili e ka vendosë mbi shkrimin, ma shumë më ka bu për shtypje mbi shkrimin, do me thonë. Ma dhe në mos gabon ke edhe me fotografia? Ndaj një njeriu që absolut nuk ka të bëj fare me ato qka ka shkru, qka ka thonë, po shfrytëzoj rastin mi o të unë fansave të mi që mos shqetësohen, sepse kjo nuk jam unë, dhe unë jam Miri e Braha që e din të gjithë se kush jam ata që kanë ku mu marrë me këto budalaki, do me thonë poshtërsi, letë merën, sepse s'kanë tjetër gjë ma të menqme me bo, nuk e di që ka me thonë diçka tjetër. Po dhe me dojnë me këtë veshje, ju i një këngëtar, ju i një skenek, okej, për shkak moshës, jo, ma te për mbuni për shtypje, sepse kjo këngëtarja në video është serbe. Kjo e thellon ma shumë. E këtu e rriti natin më tepër, sepse ka mujtë me marrë dikon në yll botror, do me thonë. Nëse po do në bu një farë kombinimi, bën e bile ma të menqëm, ma të mirë, do me thonë. Jo me qenë ofendusa. Jo me të ofendu deri në atë pikë me një serbe, kupta? Edhe prandaj edhe ishin shqetsu fansat e mi edhe prom kanë shkru shumë deri vonë, edhe qka me vonë? Kështu është fama, ku je i famshëm. Këtu desha dalë, se përveç dashamirësisë që ti merë, shpesh ke qenë edhe, le të themi, cak i shumë këtyre komenteve, madje edhe videove, po ka pas disa momente caktume të ke qenë shumë e ashpër, por në përgjithësi ti vendos për të mos marra, për të mos reaguar, për mos ta gjëruar më shumë e kështu me radhë. Çka dua di s'kom pyet asnjëherë, madje ka kohë që s'kemi pas rastin të kemi një intervistë. A ka qenë një moment i vetëm ku vërtet, megjithse je mësuar me skenën dhe e din edhe fama se çka sjell, që ty të ka bërë me undi keq? Po, ka qenë edhe një video tjetër, po gati afërsisht e ngjajshme sikur kjo, që kanë komentu njerëzit dhe kanë qenë bishkrimi që kjo është Miri e Braha dhe shikojeni se çfarë bën në skenë, edhe veprimet e asaj videoje kanë qenë shumë banale, do me thonë, pa lidhje, katastrofike, që s'kan fare të bëjnë asgjë me emrin tim, me figurën time, shihet ta shiqare dhe aty që s'jam unë e Miria, dhe kam lajmëru rastin në polici. Edhe, do me thonë, mora një kërcnim, se e gjetëm personin i cili e ka publiku, bile bona dhe një status, pas ta i fillun me kërku falje, jo e ka bo dikush tjetër, unë e veç e kum bo shërë, do me thonë edhe shkoj zingjiri që ashtu, pas ta i mora një kërcnim, dhe e kuptova në një farforme që nuk javlen mu marrë me tipat e tilë, le të bojnë që ka dojnë njerëzit kryesorja masa, njerëz të cilët e përcjellin jetën time, karierën time, e din se kush është Miria, kush është Naima Bazi, sepse këto ka njerë më vjen keq edhe në komente kur e shoh se e përfshin edhe Naimin, evident se Naimi s'pesh e grune vetë, qka është të bu, po qka jem të bu une? Më falni, po qka jem të bu une? Sa po vrej pra ty të bën më të ndishme momenti kur ti sulmohesh si grua, jo si këngëtare. Se për të li tani edhe tek tema, tek gratë dhe tek vajzat dhe tek roli i tyre. Pra kur ti sulmohesh si grua dhe jo si këngëtare, kjo ty të shqetëson edhe të prek, apo jo? Më prek sepse është diçka shumë e pakëndshme, do me thonë. Diçka që është e pakëndshme të le shije të keqe.
Po, Naimi e ka një shprehje shumë të mirë dhe bazona her pas here kur kam kësi rase, do me thonë bazona në thanjen e Naimit që thotë, po vetëm majat goditën. Edhe vlerësoj vetën në maje dhe normal që majat goditën. Kështu që nuk e di bashkë shkahit ka orë deri të kjo video. Shka i kom donë për para. Ka pas ko. Nora dhe Edona, për fund, pra nga gjitha ato që i diskutuam sa i përket temës, se cila në formën e vetë natyrisht e gjenë lumëturin të këto, e gjenë lumëturin të fitnessi, mund të gjesh tek një ndërhyrje, absolutisht nuk ka asgjë të keqe, është vendimi se cilit edhe duhet të respektohet. Një mesazh, një diçka të fundit për gjitha ato vajza, ato gra, edhe djemë e burra që përna shikojnë. Merrni me aktivitete sa ma shumë. Që kaq, edhe bëtë qka ty të bënë muni mirë. Po, edhe në kësha thonë të. Gjithmonë bënë ato që të bënë ty muni mirë. Në momentin që nuk të bënë muni mirë, mos e bënë. Mirë, po, unë gjithmonë e them ato, mos jeto për të tjerët, po jeto për vetën. Dhe Mirije, për fund, po jetojnë për të tjerët apo për vetën më shumë? Jo, unë jetoj për vete dhe kujdesuni për vetën sa ma shumë, do me thonë vendosni gjërat bukra për para vetës, për të perceptu ato, për të apliku ato, edhe për fund nëse më lejone, përdoreni kremën ti me Mirije Braha Live. Jo, po që ishte reklama. Nëse më lejoni, edhe nuk pyti. Ani, Edhe në nësë le kremën e Mirijës edhe shumë mirë. nëse e ka efektin më do, kështu kështu që e lejoni. është për kujdes i përditshëm, do me thonë, në përditshmëri ka shumë rëndësi edhe mirëmbajtja e vetës tënde.